Profesore Mirin e kemi këtu në studio, le ta ftojmë bashkë. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë mama, si. Faleminderit. Profesor, faleminderit që jeni këtu. Besoj që nuk është vetëm dëshira juaj dhe dëshira jone për bashkët për pasur njëri kaq të dashur dhe dëdimësur si ju dhe që shqiptarët gjithmonë ta prekin nga afër dhe të dëgjojnë pse jo dhe nga goja juaj atë çka keni përjetuar dhe si ka marrë rrugë. Si e përjetuat momentin e parë që mësuat për smundjen e Jasminës? Së pari, faleminderit për ftesën që më keni bërë. Faleminderit që edhe që më keni plotësuar dëshirën të takoj ushtarin e Zotit, gjallë. Mirëmbrëma të gjithëve. Edhe kisha shpëzuar rastin të juroj haxherimin sa më të lehtë në këtë muaj të madh të bekuar të Ramazanit. Sa i përket pyetjes së juaj, ju keni patë edhe më herët si përjeton një prind momentin kur e kupton se evladi ti vun nga një smundje pothuajse pashërueshme. Unë do filloj pak me pozitivitet se Ramazani është muaj i shpresës. Kështu që të japi një lajmë shumë të mirë. Jasmina tani po përgatitet për transplant dhe gjerime tani organizmi i saj e ka përballuar të gjitha dozat e parapara të kemoterapisë. Jasminës gjithashtu është gjetë donatori i qelizave të AM, i cili është shtetas i Turqisë, i cili do thotë qelizat e ti përputhen me qelizat e Jasminës në përqindjen 97%. Pra në emër të Zotit, Jasmina do të fiton një vlla binjak. Por, të jem pak ma objektiv, edhe t'ju kthej përgjigje në pyetjen e parë, në të vërtetë ishte një shok. Duke ditur se ne shqiptar nuk e dim atë shumë për këto smundit kancerogene, çfarë do qofshin ato, smundit e gjakut, apo smundit e donjë organit, dhe ajo ishë një knockdown për se cilë një prej nesh. Atër, në të kuptuarit që Jasmina vun prej leukemis akute, smundja e cila është shumë e shpejtë, për hirë të publikut, njeri ju nëse nuk trajtohet me njere, jezëtësia e ti prej momentit të thonë që smuhet është 3-6 muaj. Ne shumë shpejti kemi në zonë të them atë smundjen, por sfida ma e mave atëre ka qenë grumbullimi mjetëve. Ne jetojmë në Kosovë, në Shqipëri, për fatë keqë nuk kemi ende spitalit aq të profesionalizuara për të trajtuar këto llojt e smundjeve edhe jemi të detyruar të danim jashtë shtetit. Ne Kosovar, i vetëmit qytetar të Evropës, nuk kemi qasin në Evropë, apo nuk kemi levizit e lirë në Evropë dhe i vetëmja mundësi që kom pasi prind ka qenë dërgimi Jasminës në spitalin
Turqis, në një të spitalit që trajtojnë me sukses këtë smunje. Por, përgjigje tyre ka qenë që mund të trajtohet, por që vlera i trajtimit të saj pa dhon garancione natyrisht, është 120.000 euro. Unë me gjithë shokët e mi, me kushërit, po sidomos me shokët e mi, me profesorat, me pedagog të Universitetit e Haxhi Zeka në Pej, që shpuzë e rasin të përshëndes, jemi ngrumbullu, jemi tubu, kemi fillu. Por ne të vërtet ka qenë vështirë. Ka qenë vështirë dhe nuk kemi mujtë me grumullu ato mjetët. Pa ndimin tonë, vllavi jam i dashur, pa ndimin e Fondacionit Fordeus, une nuk, pa ndimin e shqiptarve, pa ndimin e Zotit, ti kushtë pa. E kemi arrit ta grumbullojmë mjetet pra, e kemi bërë të gjitha sebepet që kemi mundur, që kemi pasur në dorë. Tani, Jasmina, si që thash më herët, gjendet në fazën etike, pra fillimin e transplantimit të qelizëve të am, që do të ndodhë me 10 prill, pra 10 prilli është dita 0, kurse 7 prilli është minus 3. Minus 3 do thot përgatitja, hiqja të gjitha qelizëve të mrenda. Pra, me një fjalë tjerë, Jasmina do të jeton, me ndimin e Zotit, 2 javë pa pas qelizë të am, do më thonë në mënyrë artificiale. Kemi shpresë, asnjëherë nuk dhe humbasim shpresën, jemi të robë të Zotit, por ajo që mu më japë përshtypjet madhe, se në rastin e Jasminës, por në rastet tjera që ndodhin, po shof një humanitet të madhë në mes të shqiptarëve. Por nuk do të jem modest, do të jem shumë drejt për drejt, zotëni Ervis, të përcjelli mesazhe që ka po flitet në një qytet më të bukur në Pej, në Kosovë ajo është Peja, nga vijune, flitet na shqiptar jemi human, por na mungon besimi, por në rastin e Jasminës e kemi pasur besimin të plot në Fondacionin Fordeus edhe në menagjerin e Fondacionit të Zotrit. Do të jem sinqert me publikun, nuk e di sa e njohin si funksionon fondacioni, por nga dita e parë, Gjeri Metani, që jënë fjallë muishe, e kemi pas një konstruktivitet, një profesionalizëm, një komunikim më të mirë njërzor. Për hirtë e se vërtetës, mjetet gjindet në fondacion, por une, personalisht jëmë të menagjuar me to mjetet. Pra, jëmë duke përcjedh trajtimin e Jasminës, jëmë të përcjedh si shpenzohen dhe njëkohësisht e autorizoj fondacionin në cilin ko të bëjnë pagesat si që kërkojnë ata spitali nga unë, por fillim e verifikoj njëherë a është shpenzuar, a është trajtuar, a kanë shfrytzuar ato terapit e tjera, pas ta e autorizoj. Pra, une jëm një farforme menageri i mjetëve tërsishme të Jasminës. Dhash Zoti, të mos të shpenzohen të gjitha dhe Jasmina të shërohet edhe sa ma shpet edhe ato mjetet të derdhen në ndërtimin e shtëpis se asaj zonjës. Sinceriteti profesor Eminit të qarmatos, sincerisht,
ndoshta kishim shumë pyetje për t'i bërë, por tregimi i tij t'lehet le pa fjalë. Do të them vetëm i nderuar Emin, inshallah siç e ke emrin, ashtu qofsh, se Emin do thot besnik dhe i sinqert. Pejgamberi jon a kam pastir popullit vet Emin edhe besnik. Edhe ne, në rastet që trajtojmë, e thonë drejtën, sit jo të gjithë janë si puna juaj. Pra, edhe ne hasim do njërë vërshishti, edhe neve të shprejmë falenderimet që e sjarove ka që bukur dhe jemi kuptuar ka që mirë dhe neve jemi tashmë du të quemi vlezër. Apo e Nejda Motër e Jasmines, asaj lullet gjennetit. E inshallah si që jemi gjithë të shkofshim bashkë me Jaseminën në gjenet, kur të vija e ditë që të dalim për para Zotit, por dhe ne të falenderojmë për kulturën, për mirësinë, për durimin, edhe për një baba shembullor, me gjithë se je shumë i ri, por ja kem rritë që të kesh shumë fëmijë, me i moshë shumë të re, kjo të regoj që je një familjar shembullor. Do të thëja edhe një dëshirë, natyrisht une të mirat nuk, sa të mundohem, nuk mund të kthej gjithë shqiptarve, gjithë njerëzve që kanë kontribuar, personalisht ty, po nga modestia ime edhe nga dituria ime, më ka lindë një ide që duhet të ndaj publikisht me ju. Une, si që dini, jom profesor, jom pedagog i fushës e menaxhmentit e IT-s. Dhe komenduar, se une vetë që jemë pjesë fundacionit. Pa tjetër. Në gjatë verës, ta organizojmë kurset të menaxhimit e IT-s, që është një fushë ma e re, ma kërkushme në tregun e punës. Se pari le të filloj me jetimet të shkollojmë, se ata që s'kanë mjetet dhe të kenë shërbimin tim falas për mes fondacionit. Dhe shpresoj bazuar në atë kurs se dhe të gjenë mendin e punës edhe dhe të bëjnë zoti vetë vetës edhe ky humanitet do të vazhdojnë. Zodit, që të mbështë. Në kisha vetëm i gjërë me profesorin, si të kisha vetëm për të thonë qëfar mund t'i sugjerosh se neve jemi gjithmonë me familjet ju ishit prezent në bas kamerave për Klodianën, e cila pa tjetër ty t'ka fut në një bot të problematikës që ju keni kaluar vetë. Qëfar dhe t'i thoi atyre që sprovohen? Ti ke pas një sprov, ke vajza jote, ke Jasmina, ke lulja gjennetit. Por sot shikoj që je i fort edhe me shumë shpresa. Qëfar dhe t'i thoi se është tjetër gjë, edhe Sidi për shumull ka kaluar një sprov dhe kura jep mesajin dhe këshillën i zevën, sepse ka kalu vetë një sprov madhe dhe jaku është, i fort. Qëfar dhe t'i thoi se ne kemi gjithmonë raste që trajtojmë me të smurë? Klodianë, suroj shërim sa më të shpejt. Amin. Këshill, ato që e kom përdor për vete, po këshilloj edhe nonën, edhe krejt familjart, por edhe Klodianën. Më bështetunit e madhi, Zotë. I madhi Zotë sot, dua të dëgjoj lutje. Na ka treguar si bëhet ajo lutje. Pra, namazi duhet të falet. Të jemi sa më afër me Zotin, me Krijuesin. Këshilla e parë, namazi, faluni, bëni një dua.
edhe Allahu e din ma së mirti. Edhe një lajm të shpërndaj me ty, se jëm fort jëm zuar, shohë që ime nga sot, ka filluar të falet 5 vakte namaz. Nuk ka rrug tjetër, përveç rrugën e madhit Zot, ashtu si që na ka shkruar, na ka uzuar përmes librit të shejt, edhe përmes librave të shejta, andaj neve nda betet vetëm të përkushtojmi, edhe aty është qilësi, edhe sabrit, edhe shërimit, edhe krejt kuptimit të kësaj botës. Profesor, kisha do ashtë dhonë me të bo një pytje, parësi se një gjithë e lusim Zotin që Jasmina tjetë mirë, motra dhe vlezërit mos të harrojnë kur me dua, ju vetë si prindë, sepse thotë Zoti që duaja prindit, sidomos në Ramazan dhe sidomos e agjerusit, nuk humet, nuk shkon bosh. Si e kujton këto ditë Ramazanit, si i lutesh Zotit? Fakt, unë jam i lumtur. Ta bëjt drejt për drejt, sepse jam edhe një prind që ta favisim me pak fjallë. Filoj prej Jasminës. Jasmina agjeron që gati 8 vjetë Ramazanit. Ditori, djali madhë, edhe aj ashtu dikun 7 vjetë po agjeron. Edhe si vjetë naturisht, është bashkë. Diona, vajzë e dytë, edhe jo agjeron, dhe thotë që 6 vjetë. Edhe djali vogël, Dioni, ka agjeruar 2 Ramazane, sot ka pas një problem, por do të vazhdojnë nesër. Unë nuk kom... Thmitë e minë, kom eduku, ashtu si qdo prindë. Por asë njëherë nuk kom thonë që duhet pa tjetër me shku në gjami, duhet pa tjetër me falë namazin, por ata si të vëgjën e mu më kanë parë, se mune nga moshat 20 vjeqare falit regullisht 5 vakte e namaz, kështu që me ata e mësu me mu. Por... Ajo që ka mund vjen mirë që vetë dëshira i ka linë në Allahu i ka ullzua ta të agjerojnë, të falen. Vetëmin që në kam betash pahin në rrugën, si thëjmë, është kida e vogël, por është ajo i ka 5 vjeqë, se sot edhe shoqë ime si të tregova ka filluar me 5 vakë, do më thonë me njëtë me 5 vakë me falë. Ne të vërtet, mund të flasim qka të dojmë, mund të flasim cilin do loj fushës i jetësore, sociale, problemet e të gjitha. Unë e vinë nga shkenca. Shkenca mundohet në tana mënyrat, shkencëtar të matë mlajt, mundojnë të zbërthejnë atë shkencën e vetë, të vërtetojnë atë hipotezën e vetë për një dolli, por gjithmonë, kur të vërtetojnë një hipotezë, me njëre pas një kohë shumë shkurt, thuhet po, Zoti veç e ka thonë. Pra, jo ma kotë, ka ardhë pesha e sprovës të kjo familje, po ka ardhë dhe pesha e letësimit nga krau tjetër në njërë shumë shpejtë. Urësia. Do desha...